بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد الله عز وجل لا أفضرهم وذفال اندرهم وتم بريتين ديم أفال كركوهم كركويم بروتيت الله عز وجل نغا تكشية شبيرتا وذفيب ربطونا atë të cilën e lëzën Allahu nuk ka kosh që hum, dërsa atë të cilën e lënë në humbja nuk ka kosh që lëzën, dëshmaj se nuk më të adhurohet as me të drejtë përveç Allahu të cilë është një dhe nuk ka shok, dëshmaj se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem është rabë dhe i nërguar i ti, pa mëshira, më shira bekime të Allahu të zëvëgjel që u shimbi të, mi familën e ti të ndërshme, mbi shok e ti besnik dhe mbi gjithat të cilët të përcidhen rrugën e ti dherën ditë në gjykimit kemi filluar ciklin e legjëratave në lidhje me të njohim të vërtetën dhe në pjesën e parë kemi folur për sfidat bashkëkohore dhe kemi treguar se qëllimi i këtyre legjëratave është që njeriu përball këtyre informacioneve të shumta të përdorë një filter me të cilat i përzjedh të dobishmet dhe i largohet dhe i menjenën të dëmshmet, Dhe një qështë që është shumë rëndësi në qështë në fillim të këtyre ligjeratave ta kuptoj mështë lidhje me mendjen të kuptuarit nga se realisht problemi ndështë të pej kërësorve dhe mëspejtimet e divergjenzat e mëdhaja që ndodhin të njerëzime e që pas kësaj lindin masandej besime e ide e fraksione e fetë ndryshme është pikrisht çështja të kuptuarit, mendjes, logjikës e kështu me radhë. Thjesht mos e, pajtimi i tyre në këtë çështje se çka është ajo, ja. çfarë pozite ka, kufijtë e tij që janë e kështu me radhë kanë bërë që njerëzit të kanë mendime dhe qëndrime të ndryshme e thojnë është e çuditshme që njerëzit të debatojnë dhe më spajtohen edhe në qështjen e mendjes. Qëka është mendja? Qëfar pozite ka mendja në islam? A ka mendja kufi? Në qovë se po pse? E kështu më radhë do të mëndohem me me leje në Allahu të zëvëgjel të trajtojmë në legjeratën e sëtme. Sëse përket se qëka është mendja të kuptuarit, logika, jo në kontekstin e asaj si lëmi shkencore, mirë për të asaj se të më thonë njëri një u legjikan dhe kupton dhe ka mendja për të kuptuar gjërat, do të flasim se qka thojnë djetarët në lidhje me ta, se qfar e, mendimesh dhe kure kam përmendur mendjen, qka kam pasur qëllim me ta. Dhe shojmë se zakonisht edhe në shëriat, po edhe në për libra të njerëzve, e cekim se kur flasim për mendjen e kanë për qëllim njërën për këtyre katër kuptimeve, ose e kanë për qëllim atë fuqin që Allahu Azogel ja ka dhonë njëriut me cëtë i kupten gjërat, ajo është mendja e cila e dalon prej kafshve, është mendja e cila e dalon njëriun shëndosh për i të qmendurit. Kjo është kuptimi i parë. Kuptimi i dytë i mendjes dhe i njohurisë është ato njohuri që njeriu i njeh pa pas nevojë studimi, thellimi, analize, mirëpo me të shikuarit e tyre automatikisht i kap dhe i kupton ato se tërësia është më e madhe se pjesa se krijesat kanë nevojë për krijues. Kto janë çështje që njëfën automatikisht dhe nuk ka nevoj një të me ndaj thellë me to. Kuptimi i tret i mendjes, thojnë se është ato qështje që një ka nevoj të meditaj në lidhje me to, të analizaj ato, të sotgjaj dhe të vjenë në përfundim, e ato quen të kuptuar dhe mendje, se to ka silët rrëth, dhe më thonë, boshët të vetë, apo ato ka silët rrëdjelit, se uj ngrihet në temperaturën 0 apo avullon në bi temperaturën 100 gradë të jeshtë janë njëri që njëri ju ka nevoj të janë të studiaj, të meditaj për to dhe të i koptaj ato. Dhe kuptimi katërt është që të punuarit në bas dhe turis e kanë nëquaj tërmendje. A dhe këtë Allaha Azzazila e ka cekur edhe në Kur'an Ullahu kun në nesma'u au, au në akilu ma kun na fi ashabi sa'ir sikur ti shumçem për atyre që dëgjojm kuptojm nuk do të ishëm prej banorëve të xhehenamit këtu janë ato katër kuptime që rreth tyre sillet çështja e të mendjes dhe të kuptuar edhe se çka është realiteti i ti, tij edhe pse për qëllim ne në këtë legjëratën tonë kemi atë të parën çështja e asaj fuqisë që Allahu azhajal ka vendosur të njerëzit bazë të cilës i kuptojnë dhe i analizojnë gjërat. Çfarë rëndësie dhe çfarë vlera Allahu Azza wa ka dhënë mendjes në Kur'an, ndoshta mjaftojnë me cek disa çështje. E para e tyre është se Allahu Azza wa Jalla obligimet të cilat me to e ka ngarkuar njeriu i ka lidhur me mendje, ai i cili është i shëndosh se çikisht është i obliguar, ai i cili nuk është i till është i liruar. Atë për atë ka në dithën e vërtet për e mberit së se është ngritur lapsi dhe nuk regjistram për ta mirë apo keq për i tre personave a i cilë është fjetun deri sa të zgjohet a i cilë është në mosht o dë më thonë i vogël deri sa rinë mosht në pekuris mirë po edhe a i cilë është dë më thonë njo shëndash mentalisht deri sa të kthilët Që është i tjetër që të reganë se Allahu Azza wa Jalla ka vlerësuar dhe ka dhënë pozitë të lartë mendjes është se ka nxitur çaja të shfrytëzohet të punohet me të. Mos ë do të them lehet anash. Thjesht mos nënçmohet dhe për buzët. Qofse njeriu shkon dhe punon apo beson në studni të ndryshme, beson në falltor, e fallxhi, në fall, thjesht realisht e kanë nënçmuar mendjen e tij e në këtë islam, këtë çështje janë të ndaluar rrëcisht se realisht është nënçmim i mendjes që njeriu ja bën e kët në islam nuk e pranon islami dhe është e papranuar. Islami kërkon që njeriu të e shfrytëzon mendjen e tij dhe ka lavdruar ata të cilët i shfrytëzojnë mendjet e të kuptuar të tyre duke thënë në shumë ajete koranore kamë ytë zëkëro ila ululalbab do nuk i kuptojnë këto gjëra vetëm se ato acid janë të mençur mirë po për gjërat që Islami e ka vlerësuar mendjen dhe ka dhënë pozitën meritore është se ka bop për pesë gjërave të domosdoshme që duhet ruajtur ato ato janë feja mendja jeta pasuria dhe nderi këto pesë gjëra janë të shenjta në Islam dhe në asnjë formë nuk duhet të cenuar apo atakuar. E në rastin konkret të mendja, as atakuar runa Zot përmes ndehjes apo diçka të ngjashme, mirë po as atakuar atë duke dëmtuar, nga se në qofë se një njeri dëmtohet në mendin dhe trurin e tina, islami për të ka obliguar kompenzim si kur me mbyt njeriun, Nga se këtë shpozitë të madhe, ka mendja në islam. Mirë po, edhe pse islami e ka ndëruar mendjen dhe ka dhënë vlerë, prej vlerës që i ka dhënë islami është që mështë në ngarkuhet mendja më tepër se që ka mëndësi. Edhe pse i ka dhënë mëndësi dhe vlerë mendjes, mirë po, mendja është e kufizuar. Mendja nuk ka pushtet absolut, ose të pavarësohet në qështje të kuptuarit të gjërave që nuk mësket nevoj për kuran dhe sunet për shpallje, apo të ketë pushtet të kalon limitit e ti, nga se Allahu Azizhjel e ka kryuar edhe mendjen e kryesat e në të dopta e përsa shumëria i të konë vetëm Allahu Azizhjel. Prej gjëra që aludojn se mendja është e kufizuar është se në çështjet e gajbijateve ato të cilat në islam njifën se si gjërat e fshehta me mendje njëri unë nuk kam mundësi më të ja rinë ato shumë detaje që kanë bëjnë me Allahun shumë detaje që kanë bëjnë me ditën e gjykimit me gjenetin, gjenemin nuk kam mundësi më njëri unë të ja vetëm se përmes shpaljes, nga se mendja është e kufizuar. Që është tjene e ullëzimit, njeriu nuk kam mundësi të ullëzohet dhe të arin ullëzimin vëtëm se për mes shpaljes, për mes dërgjimit të librave dhe për Dhe kjo është dobia kryesore e dërgjimit tyre, se si kur të kishtë arritur në mendja të ullëzohet vetë vetiu, nuk ishte ke pas nevoj fare për dërgjimit për e dhe librave të shajnëta e për shkëka kësë jenë të kuf, është mendja që e kufizuar, atër ka nevoj për lëzim. E shembëli saj është si shembëli dritë, dritë e se syrit. Dritë dhe syrit me të njeriu ju dhe kuptëshe, mirë për po në, në qovë se nuk bjen dritë e syrit në kontakt me dritën e djelit, apo me dritën e dritë e elektrike, nuk ka mundë si njeri me i dalu gjerat, edhe pse në vetën e ti, Syre e ka atë mundësin me, me pa mirë, po ka nevoj edhe për element e shtes, që ajo të realizën të pa mërit. Njëjt është edhe për mendjen. Mendje e kupton, mirë, po unëzimin nuk ka mundësin të arrinë, vetëm se për mes shpaljeve, edhe për atë Allah, vazhërit, kur ka folë për pejamberin, uajne të dejtu, fëbima, Juha ileja, juhi rabbi, në qovë se lëzohem, o lëzohem përshka ka saj që më ka frimzuar Allahu Azze o Gjell. Edhe që është i sepse njeri nuk kam mundësi dhe mi kuptu gjërat dhe se mendja tine është e kofizuar, ndoshta, e, në është ta mësë mirën të regon që e mësë që kanë njerëzit me zvete edhe sprej që është kryua një edhe sëtë të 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 vazhdojnë mësë në lidhje me shumë qështje të ndryshme që kanë bëjnë me mësë mes njerëzve nga trezat mes tyre, dënimet që duhet me pas, a duhet, si shembul, që është tja vdekjes të anulohet, apo jo, është vendim meritor, apo jo, edhe ata atësit nuk flasin në fes, po si pas mendis e tyre, disa anulojnë, disa nuk anulojnë, disa që e kanaluar, mendojnë që duhet këthyër, nga se realisht mendit e ndryshme, edhe nuk kam mundësi këto, Dhe të gjykon me styre, me gjykim të drejt, vetëm se shpalli e ose për nga dërguar, edhe pra të Allahu Azogjel, në ka thënë se fejnë të fi shein, fe vërrasul, në fi shejin, thërë duhu ila Allahi vë rësull, në qëpë se keni më spajtime, më juve, atër këthene qështjen të Allahu Azogjel dhe të për nga mberi sallallari se aty është gjykimi i drejt, a i të arjet drejtsia dhe vërteta, për atë që nuk jemë mundësi më upajtue nga se mendjet tona jenë të mangëta. Dikush mundet me thonë, po pse janë mendjet tona të, të mangëta? Pse janë të kufizuara? Pse janë të limituara? Pse ka nevoj për përforsim nga shpalja nga Korani dhe Sunetit për Amberi S.A.S. E ne i themi ka nevoj për disa arsyje. Arsyje e parë është se Allahu Azogel e ka kryuat të tilë, e ka kryuar të dopt, e ka kryuar të limituar e të kufizuar. Wa khuli kal insenu dhe ifa. Allahu Azogel thot dhe është kryuar njeri u i dopt, nga se përsës shmëria, absolutete i takon Allahu Azogel. Ndo është argument ma thjesht nuk ka se në qovë se kejtë shkenstar të dënjas me e u mirë me e një sekt, me mizën, me trajtu dhe me studiu, nuk kanë me arën në fundim me të regu gjdo gjë që kanë bëjnë me të. Kjo është e para. E dyta që e bën e, mendjen me kuptu së është të kufizuar është se mendjen i është e lidhur me shqisat. Për mes shqisave mërë informacione dhe ato i përpunën në vetën e ti. Atë që mundët me e kapë për mes shqisave e përpunën, atë që nuk mundet me ka për mes shisave, mundet edhe me refuzu. Me thonë një njeriut për në 150 vjetë, 200 vjetë, se ka me orë dikush, ka me uëthuar në qilë, në një ambient konforë. Edhe mërëna disa orëve, ka me shku prej Kosovës në meke, do kish me thonë se je qmendur. Ose me i thonë njëriut se ti e në Kosovë, në Mitrovicë, edhe të bisedash me dikon me e kapon me dine, një të moment, ti do t'je flesh ati i dhajt dhe ta këthen ty, do t'kishtë të thonë se loj durët për e se kënë njëri nuk është mendje. Nga se realisht, njëri ju përseptan ato informacionit që ka mundësi mi dit, ato që nuk i din, për mes qisëve nuk ka mundësi edhe ti pranon e akceptan Edhe pra të thojnë, njeri ju prej në tërë tina, është i armik e asaj që nuk e njef. Argument tjetër, sepse një dhe thonë, mendja njeri ju është dhe kufizuar, është se mendja njeri ju nuk është gjithmonë aja subjektivja, nga se realisht kalojnë për mes ti, thonë, mendja kalojnë në gjenjet e ndryshme, që ndë njëre atë subjektivitetin e vetë. Ka mundësi të ketë emocione, ka mundësi të hidhrohet, ka mundësi të jetë i gëzuar, ka mundësi të ketë interes, a thjeshtë mos të aktivizohet mendja të gjykon drejt për gjërat të caktuara, e përderi sa so, njeri unë ka epsh dhe ka interes, si mundet me thonë se me mendin e tina ka mundësi të gjykoj drejt dhe katërta e fundit për argumenteve se mendja është e kufizuar është se mendja nuk është diçka statike që gjithë njerëzit pajtohen në to. Thjesht ato çështje që janë të mosdoshme se tërësia është më e madhe se pjesa e këto, po, mirë po çështet tjera, të cilat nuk janë të qenë natyre, nuk mund të më thonë se mendja është universale dhe kjo është ajo që e thot mendja. Nga se kem shumë shemboj, njerëzit me mendje pohojnë diçka. I dyjti me mendje e mëhën të njëtën gjë. I treti me mendje nëllet asë pohon, nuk pohonë, asë nuk mëhën. Bile me mendje ndonë dhe njerë i njëti person, diçka që ka pohuar më heret e mëhën, dhe më thonë më vonë, e gjithë dhe thrasin mendjen. E cilës mendjit i besojmë, cila ka thonë të vërtetën, aja kur ka mëhuar, apo këja kur ka pohuar, apo e treta kur ka hesht thjesht vetëm mos pajtimet që janë mes asaj që gjithë e pretendojnë se është mendje argumenton se thjesht mendja është diçka e kufizuar dhe realitetin që duhet me kuptu njeri e vështë se Allahu Azevgjel, kur e kofizuar mendjen, nuk ka dashtur që njeri unë të nënshmon, apo thjesht nuk është nënshmim i vetë mëndjes, mirë po është pikrisht ndërim i mëndjes në qovë se e shfrydzanë për atë që Allah hua zërgjel e ka kryuar dhe thjesht nuk e më mëte përse Allah hua zërgjeli ka e vendosë limite. Ashtu si shko edhona fizike limite edhe ashtu të onda dhe më thonë e inteligencës ka limite, nuk është logike as nuk është e, e mendjes që njeriu i cili rën çov se është i fort fizikisht me ngarku me të shtëpia, nga se është për te asaj. Edhe mendin një nuk është e logikshme që te ngarkon një më tepër se që duhet. Mirë po, me këtë nuk duhet të thëjmë që në në mendja, për kundrazi, Allahu Azogel, edhe në këtë e shfaqë për së shmërin e vetë me të reguar njëriot o njëri të din diçka, mirë po më te për janë gjara që nuk i din, atër për ullo ndaj Allahot Azogel, bëho rab i tina, nga se dhe qështjet më të thjeshta që kanë bëjnë me ty, dhe ato që ki afer teje, nuk mund është me i ditë e lema të dish diçka tjetërë për të rrumbullaksuar tërë këtë, po e përsëritem edhe një herë se Allahu Azza wa e ka ndëruar mendjen, mirë po mendja është e kufizuar dhe nuk është pe nderimit të mendjes të kuptuar edhe logjikës, njeriu të ngarkon atë më tepër se ç'i duhet, mirë po nuk i mjafton mendjes apo nuk i ngarkohet mendja më tepër se të nashtrohet në ato çështje që janë përtej të limiteve të tina, لجراتنا من يبرشن السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد